pare qartë që pas 5 seancave, kush ban barën e përgjësis për blokimin politik që është shkaktuar Republikës së Kosovës, pra dhe pas gjithë kësaj thirrje, ata që kanë barën e përgjësis sot munguan dhe tregojnë qartë se intereset e tyre klanore dhe personale janë mbi interesat të cilat i kanë besuar qytetarëve si deputet të Kuvendit Republikës së Kosovës dhe vazhdojnë të blokojnë themelimin e institucioneve të Republikës Kosovës. Përveç kësaj, është tepër shqetësuese fakti që tentimi për të ndërtuar institucione po bëhet nga një pakicë parlamentare, pra do të jetë e paparamendueshme që sfidat të cilat e presin Republikën e Kosovës mund të menaxhohen dhe mund të gjejnë zgjidhje nga një grup pakicë i cili synimin për të ndërtuar institucione e kryen në për kafene dhe në për skuta, duke përpjekur të josh edhe duke përpjekur për të shantazhuar deputet të Kuvendit Kosovës në mënyrë që ata të mbajnë pushtetin, e cili është edhe më rëndësishëm për shkak se ju siguron edhe shmangen nga përballja me drejtësin, për të cilin ata të gjithë e din përgjësin që e bartin për gjitha të bëmat e kaluara. Natyrisht do të kemi konsultime brenda grupit ton parlamentar dhe organeve televizijës vetëvendosje për çfarë do veprimi tjetër që do të ndërmarrim. Është e qartë, më duhet të them gjithashtu, se e drejta ekskluzive i takon kryetarit ose kryesusit të Kuvendit Kosovës dhe i vetmi vend ku duhet procedohet me tutje, duhet jetë sala plenare dhe Kuvendi Kosovës me një pikë të vetme pra zgjedhjen e kryetarit të ri të Kuvendit Kosovës, e cila po bllokohet pra pikërisht nga koalicioni PAN. I bërë të qartë qëndrimin ton, këto janë të jashtëligjshme këto takime, natyrisht se cili mund shprej dëshirën, vullnetin për të takuar, zgjidhja duhet të jetë në Kuvend, mungesa e zgjidhjes është për shkak të mos pjesëmarrjes, për shkak të papërgjegjësisë së koalicionit PAN dhe për shkak të pamundësisë së tyre për të themeluar institucionet dhe për të pasur votat e mjaftueshme për kryetarin e Kuvendit. Për shkak se vetëm një pikë e rendit ditet parashihet dhe vetëm një vend është i njohur ligjërisht sipas kushtetutës ku duhet të zgjidhen këto institucione dhe ky është Kuvendi i Kosovës.